thjesht kjo historia e pushimit nga puna, sepse ke hangër një mod. Ah, po, shumë interesant. Në fakt, ajo ka qenë që bujëm ne hajgore një shuplak, po që mu më ka kontribute e për shumë për artin tim. Kom qenë të punu në televizion, në regji, në Koha Vizion, edhe ka arë një misafirë, edhe ka sjellë misafirë i mëngjesit, edhe ka sjellë kështu një kuti me molla, se ai kishte qenë kultivusi mollave, edhe një kolegë Leka, cilin e përshëndesim, Lek Rezniqi, thotë, hajde për bëjmë një fotografi e për postojmë në grupë, edhe ke shumë herët për bëjmë, o Lek, lem se më romë, këm knu dhe në 2-3 natës, ku me hungër mollë qëtash. Edhe ai po thotë, jo, vish për dalim kështu, edhe. Edhe unë e Leka ndojmë një mollë për gjysë, unë e mollën në ngoj, Leka kështu e kafshën, edhe jemi një 8 veta që e publikojmë atë fotën në faqën e mrenshme të Koha Vizionit. Okay. Edhe merë vendim, flaka mu më më largu pi punës se këmë hongër mollë. Edhe është shumë interesant. Po, ama ti se ke ditë historinë e Adamit dhe Evës, molla e ndalume. Edhe mu më thirë atëherë në përgjegjësi në telefon, edhe mu a bon, hej, mollë, të ka largu flaka pi punës se këmë hongër mollë. Dhe unë ja bëj, hajtë bëmës, bën hajgarët, së më bëjshë hajgarët shumë me ta. Adha i thotë, jo, jo, hajtë me marë vendimin. Edhe masi unë shkoj edhe lypi me taku flakën edhe me thonë, s'ka problem, largon për punën, veç tregon pse, se molla nuk ka qenë një produkt që ka mujt me shkaktu dëme asë në regji, asë në mikset, asë ku zho, ka qenë pa tjetër e ndalushme me hongën në regji, po nuk e kuptojisha, edhe masi unë gela një atë 3 javë ditë pa punë, edhe kisha me mbrojt atëherë temën e masterit edhe qka bunë, e ndruva krejt temën e masterit edhe buna fenomenologjia e mollës, e mbrojta. Pas asaj, e buna një ekspozit, ku isham bashkëpunim me prezidentën Nativete Jajaga, edhe e quajta molla, edhe ftesën të parën, ja kom dërgu flakës. Edhe... Në fakt, unë nuk jam i dhnu me ato, unë e shof flakën, flasim e përshëndeti, mu më ka këfil në atë aspekt, edhe unë pas asë e ekspozitë, vazhdova me ekspozitë atjera, mollën e kom tatu këtu. Edhe mollën tatu. Pa atjera. Mas ne më shtini shumë e hullumtu për mollën, e pash molla që ka referenca shumë të bukra, dhe mas e unë për mes ekspozitës. Mas e ke hangër tiket mollën e Apple-it edhe? E, nështë, po mas ne e bona një dalim që është shumë interesant që kur kër është molla në relacion me një grua, gjithmonë është për të keqë. Gjithmonë grua mundohet me mashtru burin, ose qka përdi pi besimeve, verin sot, që është prezentuar. Po, kër e shojmë në anën mashkullore, atëherë gjithmonë është dje, se Newtoni, molla, dje, fizika, mas një Apple Technology Revolution, e kështu me radhë, edhe si la ekspozitën molla, ku kisha 12 gra të besimeve të ndryshme, religioneve, të pëlqimeve, që ka përdi në relacion me një molla. Ama kjo është histori fantastike. Pa tjede. Më thonë, nga molla, gjithë qka. Oshë që ka e bukra që një artiste... Kur hatë tash molla? Tashon e... A ki kujdes më zbë? Jo, nuk tut na me hongër molla, asë atërë si jëmë tut me hongër molla, nuk ka lidhje, na artistët të kemi që të fuqin, që qdo situatë të keqe ose të dhemshme, muj me shëndru në një pjesë të artit shumë të bukur, edhe unë e qështu veprova edhe e bona ekspozitën molla. Faleminderit shumë për istotë.